Sekretari i Lëvizjes Vetëvendosje Dardan Molliçaj në konferencën e sotme për media ka paraqitur disa prova, të cilat sipas tij dëshmojnë për pafajsinë e aktivistëve të vetëvendosjes, të cilët janë të akuzuar për sulmin ndaj kuvendit të Kosovës me 4 gusht. Molliçaj ka prezantuar një video përmes së cilës tregohet vendodhja e aktivistëve Petrit Ademit, Egzona Alitit, Adhe Arifit, Adea Batushës, Frashër Krasniqi, si dhe tashmë të ndjerit Asri Deharin, në natën kur ka ndodhur sulmi ndaj kuvendit të Kosovës, e për të cilën aktivistëve të vendosjes akuzohen se kanë kryer këtë sulm. Ndër të tjera, Molliçaj ka bërë të ditur që këto dëshmi do të dërgohen në përgjykatat themelore dhe prokurori, edhe pse sipas tij këto fakte tashmë janë aty. Bodhe publike që për secilin prej aktivistëve tonë ekziston alibia me dy prova të fuqishme. Në radhë të parë do të paraqesim një video të shkurt që e kemi përgatit, e cila do të konfirmon që të 5 aktivistët tonë, për mes kësaj video dhe alibi që ne kemi ofru, garanton 100% dhe siguron 100% që asë një prej aktivistëve tonë në natën kur ka ndodhur sulmin ndaj kuvendit të Kosovës, nuk ka qenë atë pjesë, përkundrazi ka dëshmi të mjaftueshme se ku kanë qenë, dhe këtë fillimisht do ta bëjmë për mes provës së parë, pra që është kamerat e sigurisë dhe video incizimet, dhe pjesa e dytë do të jetë për antenat e telefonit dhe lidhja e telefonave personal me këto antena që dëshmojnë pashtu prezencën. Ndërsa familjarët e aktivistëve dhe avokatët e tyre do të dërgojnë ankesë për vendimin e vazhdimit të dënimeve në gjykatën e apelit, pastaj edhe në gjykatën supreme.